Në rjetin e dyqaneve KFC në Shqipëri është shitur mishpule infektuar me bakterin Salmonella. Ky bakteri rrezikshëm shkakton simptoma serioze shëndetësore si të vjella, dhimbje koke, të dridhura dhe infeksione intestinale, duke vënë në rrezik shëndetin e qindra konsumatorëve, kryesisht të rinj, që janë klientët më të shpeshtë të këtij zinxhiri ushqimor. Sipas të dhënave qytetarët shqiptar kanë konsumuar një sasi alarmante, prej 1357 kg-sh mish të kontaminuar, ndërkohë që KFC në vend të një reagimi serioz dhe të përgjegjshëm ka hequr nga frigoriferet e saj vetëm 177 kg, duke e lën pjesën tjetër të mishit të infektuar të shpërndahet ndër klientët. Kurora News u dretua zyrtarisht për faqësuesve të kfc në Shqipëri për të marrë një qendrim mbi këtë skandal. Kompania zgjodhi heshtjen duke shmangur çdo përgjigje ose ndjes publike. Për më tepër edhe në faqen e saj zyrtare nuk ka asë një deklerat që të informoj klientët mbi rëzikun e konsumit të mishit të infektuar. Ky qëndrim ndrim të regon mungesën e thell të transparentës dhe respektit për konsumatorët shqiptar, duke ngritur pyetit të forta mbi etikën e kësaj kompanija ndërkomtare. Në një vend me standartet të qarta dhe institucionet që respektojnë shëndetin e qytetarve, ky skandal du të kishtë shkaktuar një reagim masiv nga publiku dhe një thirje për përgjesi Shqiptarët nuk duhet të pranojnë të trajtohen si konsumator të dorës së dytë, duke blerë dhe konsumuar produkte që përbëjnë rrezik për shëndetin e tyre. Ky investigim i Ora News nxjerr në pa një skandal të papranueshëm dhe një papërgjeshmëri të frikshme nga ana e KFC-s. Qytetarët shqiptar duhet të reagojnë dhe të kërkojnë standarde më të larta nga bizneset që operojnë në vendin e tyre. Nëse KFC refuzon të marrë përgjegjësinë e duhur, atëherë është koha që, që qytetarët ta bojkotojnë këtë zinxhir ushqimor.